Akrepi. Revista amerikane Time, që ka dalë për herë të parë në vitin 1923, paracakosh ka publikuar listën e 50 shpikjeve më të gabuara të bëra nga njeriu, ndër të cilat ka rreshtuar qeset plastike, kredit e instituteve financiare që normalisht janë kredit lëshuara nga institute bankare, jo nga bankat, yndyrnat e hidrogenizuara siç është margarina, edhe dyqanet pop-up. Janë dyqane që shesin produkte marke, por nën kosto në periudhat të shkurtra, duke dëmtuar tregun normal. Po ti o Akrep, bura grë qofsht, je në gjendje të bësh një analizë të gjërave apo të ideve të tua të gabuara që të kanë dëmtuar në periudhën e shkuar në të shkuarën? Detyra jote në këtë periudhë, për të mos rënë në të njëjtat gabime është 1. Të përcaktosh 3 det më të këqija që ke pasur këto 2 vjet të fundit. 2. Të fillosh e t'i korrigjosh nëse kanë të bëjnë me ty, ose të fillosh të kërkosh falje nëse kanë pasur të bëjnë me të tjerët. 3. Të falësh sinqerisht veten për gabimet që ke bërë. Dhe të falësh sinqerisht veten do të thotë të mos mendosh për atë që ka shkuar, por të shikosh përpara për të mos përsëritur të njëjtat gabime.